السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Të dashur vëllezër, do të flasim sonte insha Allahu Teala mbi besën që Allahu i lartësuar u mori bijve të Ademit në momentin kur i nxori nga shpina e Ademit alayhi salatu wassalam, i shpërndau përpara Ademit dhe u mori besën që të njihnin Allahun, të besonin Allahun e të adhurojnë Allahut vetëm. Kërkoi për tyre që të ndëshmonin ndaj vetes ose ndaj njëri tjetrit. E ata pranuan Allahun si Zotin e tyre, si të adhuruarin e tyre të vetëm. Dhe deklaruan se dëshmojnë ndaj njëri tjetrit. Për këtë deklarat, autori thot: "Wal mithaqu alladhi akhadhahu Allahu ta'ala min Adama wa dhurriyyatihi haqq." Besa që Allahu i lartësuar i mori Ademit dhe pasardhësve të tij është haqq. Për çfarë besë flitet? Pasi krijoi Allahu i lartësuar Ademin, nxori prej shpinës së tij, prej kushpinën e Ademit, dhe nxori prej shpinës së tij çdo pasardhës të tij që ka për të dalë në jetë, për të ekzistuar, domethënë deri në ditën e gjykimit. I shpërndau të gjithë përpara Ademit, i përhapi para Ademit. I nxori me format e tyre, por me vëllimin e milingonës, shumë të vegjël. Masa e tyre ishte sa milingona, por ama formën e kishin si forma e bijve të Ademit. Krejt dolën para Ademit, bijtë e tij. Dhe pasi Allahu i lartësuar i shpëndau para Ademit, u tha atyre: "A nuk jam unë Zoti juaj?" Than: "Po si jo. Ne dëshmojmë ndaj vetveteve tona." Ose kuptimi është, sipas një varianti tjetër në shpjegimin e kësaj pjese, se Allahu i lartësuar dëshmon vetë, thërret si dëshmitar me lajket dhe pejgamberët, qejtë dhe tokën, për këtë beslidhje. Ose kuptimi është, domethënë, ne dëshmojmë që ti je Zoti jonë. Kjo është besa e parë që Allahu i lartësuar ka marrë bijve të Ademit. Si shifet qartë, për mbajtje e kësaj besë, e kësaj fjale që krejt bita Ademit e kanë dhënë Allahu të lartësuar, është besimin e Allah, njohja e Zotit dhe adhurimi Allahu të lartësuar një të vetëm. Kur tha Allahu i lartësuar: "Elestu bi rabbikum", ma nuk jam Zoti juaj, ata u përgjigjën një zëri: "Po si jo." Vlezër, janë tri beslidhje mes Allahut të lartësuar dhe bijve të Ademit. E para është kjo për cilën po flas dhe cilën e ka cek autori në këtë frazë.
dhe për cilën thotë se është hak, është një prej çështjeve të besimit e ehlisunetit. E dyta është natyra me cilën Allahu i lartësuar ka krijuar njerëzit. Allahu i lartësuar i ka krijuar njerëzit me natyrën që të besojnë një Zot, të adhurojnë atë vetëm, të përulen vetëm atij dhe askujt tjetër veç tij, subhanahu wa taala. Kjo është fitra. Është natyra e pastër, cilën Allahu i lartësuar ua ka dhënë bijve të Ademit. Mirë po kjo natyrë mund të devijojë. Prirjet e natyrshme të njerëzit mund të ndryshojnë, mund të shtrembrohen me kalimin e kohës. Do të flas për këtë çështje. Natyra që Allahu i lartësuar u ka dhënë njerëzve dëshmon për besën që Allahu i lartësuar u ka marrë bijve të Ademit, që kur i nxori nga shpinë e Ademit, i nxori me format e tyre, por aq sa vëllimi milingonës para Ademit dhe u mori besën. Natyra që Allahu i lartësuar u ka dhënë njerëzve dëshmon për përgjigjen që i dhanë Allahut që në agimin e njerëzis, kur Allahu i nxori nga shpina e Ademit dhe i vuri që të dëshmojnë. A nuk jam Zoti juaj? Thanë po, si jo. Allahu i lartësuar i ka krijuar me këtë, me natyrë të tillë, apo me prirje të tilla bijtë e Ademit, që natyra e tyre e pohon atë gjë, i përgjigjet asaj që u përgjigjen herës së parë. Dhe besa e tretë, beslidhja e tretë, është dërgimi i dërguarve dhe zbritja e librave. Nëpërmjet pejgamberëve, Allahu i lartësuar u ka përcjellë njerëzve argumentin. Argumentin fetar, që të besojnë një Zot, të adhurojnë Allahun një vetëm, mos i bëjnë shok Allahut të lartësuar në adhurim, të heqin dorë nga fetë e kota, nga besimet e këqija, të heqin dorë nga gjitha format e idhujtarisë. Besojnë vetëm Allahun, t'i drejtojnë vetëm Allahut, t'ja kushtojnë ibadetet vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo është besa e tretë. Të flasim për të parë, për beslidhjen e parë, për argumentet cilat dëshmojnë për të. Allahu i lartësuar thot në Kur'an, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun. Kujto momentin kur Allahu i lartësuar u mori i nxori, kur Allah, kjo është kuptimis i ajetit, i marrë dhe nga hadithet cilat shpjegojnë këtë ajet, kur Allahu nxori pasardhësit e Ademit, bijtë e tij, prej shpinës së Ademit, dhe u mori besën e tyre, u idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim, kur Allahu lartësuar i nxori pasardhësit e Ademit nga shpina e Ademit dhe u mori besën atyre, duke thënë, elestu bi rabbikum, a nuk jam unë Zoti juaj? Kalu bela, thënë, po si jo. Shahidna, ne dëshmojmë për këtë fakt madhor. En të kulu jo me l'kijameti inna kunna an hadha ghafilin. Mëtej, Allahu lartësuar thot, këtë besë ua mora që të mos thoni në ditën e gjykimit, ne kemi qenë të pavëmendshëm ndaj asaj beslidhje. Au taqulu innama ashraka aba'una min qablu wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun, apo të thoni paraardhësit tan, prindrit tan, etrit tan kanë bërë shirk. Dhe ne kemi qenë pasardhës të tyre. Ata që në shirkë, ne i gjetëm në rrugën e idhujtarisë, në rrugën e kotë, në fete kota, në fete shirkut, dhe vazhduam pas tyre. I ndoqëm ata verbërishtë. Po kun në dhurrijet e min ba'dihim, e fetu hlikuna bima fa'alil muqtilun. Tjo, Zot, e di këtë gjo, atërë si po në shkatron, për shkak të asaj që e themeluan, që e banë, që e sajuan, njërzit, të cilët me anë të shirkut është vlerësuan punët e tyre. Njerëzit që bën punë të kota. Pra Allahu lartësuar, pse u mori këtë besë bijve të Ademit, që të mos thon ditën e gjykimit ne nuk e kemi ditë. Ne kemi qenë pavëmendshëm ndaj asaj bese.
Apo të thonë, të mos thonë ditën e gjykimit se ne gjetëm prindrit tanë në një rrugë dhe ecëm në rrugën e tyre. Ne gjetëm prindrit tanë shirkë, në fete kota dhe vazhduam, pasuam rrugët në rrugën e tyre. Kjo nuk është arsye, kjo nuk është justifikim. Dhe s'ka për të pranuar kjo lloj justifikimi për tyre në ditën e gjykimit. Se Allahu u mori besën së pari, kur i nxori nga shpinë e Ademit. I përhapi para ti, dhe u tha, nuk jam u Zoti juaj, thanë posi ja. Së dyti i krijoi me natyrë të tillë që t'i përgjigjen Zotit, të adhurojnë Allahun, të nështrohen atij. Besimi në Zot është i natyrshëm. Nuk është diçka jo e natyrshme. Dhe njeriu ka të vështirë. Jo, është i natyrshëm. Njeriu është krijuar me prirje të natyrshme që të besojë Zotin, të adhurojë Zotin, të nështrohet Allahut, të përulet atij, të pranojë urdhrat e tij. Dhe e treta, Allahu ka dërguar të dërguarit. Ka zbritur librat. Disa hadithe të cilat shpjegojnë ajetin e Kuranit të surës Al-A'raf, që e citova tani. Dhe që flasin për besën që Allahu i lartësuar u mori bijve të Ademit, pasi i nxori nga shpinë e Ademit, i përhapi para tij dhe u thaan, "A nuk jam Zoti juaj?" Than po si ja. Hadithi i parë është një hadith që e shënon Imam el-Bukhari në Sahihun e tij, i transmetuar nga Enes ibn Malik radhiyallahu an, i cili tregon se i dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Yuqalu li rajulin min ahli an-nar yawm al-qiyamah, ara'aita law kana laka ma 'ala al-ardh min shay'in, a kunta muftadiyan bih?" Do t'i thuhet një burri për banorëve të zjarrit të xhehenemit në ditën e gjykimit. Nëse do të kishe gjithçka që ka mbi tokë, a do ta këmbeje me dënimin që po vuan? A do t'ja jepje që të shpëtoje prej dënimit? Thot po. Do t'i thot, do më thënë Allahu i lartësuar, i thot, "Qad aradtu minka ahwana min dhalik. Qad akhadhtu alayka fi dhahri Adam." Ella tushrik bi shay'an fa abayta illa an tushrik bi. Allahu i lartësuar do t'i thotë, un kam dashur prej teje diçka më lehtë, më të lehtë se kjo. Të kam marr besën që kur ishe në shpinën e Ademit, do të thon kur e nxora formën tënde prej shpinës së Ademit, mes bijve të Ademit në përgjithësi, forma të cilëve i nxorë nga shpina e ti dhe i përhapa para ti. Kjo është domethënë kuptimi që merret nga hadithe të tjera, se faktikisht këtu thot, unë të kam marrë besën që kur ishe në shpinën e Ademit, që të mos më bëje shok mua, por ti refuzove. Dhe më bëre shok mua. Nuk e pranoje që të mos më bëje shok mua. Sipas një varianti të këtij hadithi, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, do t'i thuhet njeriu që ka dënimin më të lehtë në zjarrin e xhehenemit. A do ta këmbeje këtë dënim me gjithçka që ka mbi faqen e dheut? Po sikur të kishe gjithçka që ka mbi faqen e dheut, a do ta jepje për shpëtuar për këtë dënim? Do thotë po si jo. Do ta jepja. Atëherë Allahu subhanahu wa taala do t'i thotë, un kam dashur për te diçka më të lehtë se kaq. Të mora besën kur ishe në shtyllën korrizore të babait tën, domethënë të Ademit, që të mos më bëje mua shok, por ti nuk e pranove këtë gjallë dhe më bëre shok mua. Hadithi dytë. Ky hadith qartësisht flet për faktin se Allahu i lartësuar ka marrë besën që kur ishin në shpinën e Ademit, u mori besën që besojnë Zotin, besojnë krijuesin e gjithësisë Allahun e të adhurojnë atë të vetëm. Hadithi dytë është transmituar nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu an, se i dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Inna Allaha akhadha al-mithaqa ala bani min dhahr inna Allaha akhadha al-mithaqa min dhahri Adam bi na'mana yani Arafa fa akhrajahum min ظهر آدم لما أخرجهم من ظهر آدم
فنثرهم بين يديه كالذر فنثرهم بين يديه كالذر فقال ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقول يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين، أو تقول إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم، أفتهلكنا بما فعل المبطلون. Thot Allahu i lartuar u mori besën bijve të Ademit kur i nxori nga shtëpia e Ademit në një vend që quhet Na'man. Është një lugin e cila të çon në Arafat. Është një lugin afër Arafatit. Allahu subhanahu wa ta'ala aty, si shtregon Abdullah ibn Abbas, akhraja min sulbi Adama kulle dhurrijetin dhara aha fënëtharahum bejnë jedejhi këtë dharri. Allahu lartuar nëzori për shpinës Ademit në këtë vend, për shpinës Ademit gjdo pasar dhës të ti që ka për të kryuar dhejë në ditën e gjykimit. Gjithë këta i nëzori për para Ademit, i përhapi para ti. Ata kishin vëllimin e milingonave. Kuptohet nga hadithi që formën e kishin formën e bijve të Ademit, por ishin vegjel sa milingonat. Dhe Allahu i lartuar u tha, a nuk jam unë Zoti juaj? Than, po si jo. Deri në fundin e ajeteve, cilat i shpjegova pak më parë. Në këtë hadith përmendet qartësisht se Allahu subhanahu wa ta'ala i nxori pasarësit e Ademit nga shpinë e Ademit në këtë vend që quhet Na'man dhe i përhapi para Ademit. Vetë kuptohet që kanë pas formën e bijve të Ademit, por në vëllim kanë qenë sa milingonat. Allahu subhanahu wa ta'ala pas i përhapi para Ademit u tha atyre, a nuk jam unë Zoti juaj? Thanë, po si jo. Gjithë përgjigjen, edhe ata cilët do të vdesin si musliman, edhe ata që do të vdesin si kafira, të gjithë ju përgjigjen Allahu dhe thanë, po si jo, ne dëshmojmë. Ky hadith në fakt është sjell me disa rrugë. Dhe vlerësimi më i saktë është se ky është një thënie e Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Por gjithsesi këtë thënie Abdullah ibn Abbas e ka marrë nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Sepse këto të dhëna të cilat kanë bënë me të fshehtën, nuk mundet që Abdullah ibn Abbas ti kishe sjellë nga menja e vet. Nuk mundet që të ishin produkti mendimit të Abdullah ibn Abbasit. Këto gjëra janë çështje të fshehta, janë çështje ghaibi. Dhe këto mund të merreshin vetëm nga i dërguari Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dihet që sahabët janë të drejtë, kështu që ky hadith burimin e ka nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Përveç që Abdullah ibn Abbas këtë gjë e ka thënë në shpjegim të ajetit Kuranit. Prandaj El Hakim e ka sjell në Mustadrekun e tij, ka quajtur të saktë. Edhe mjaft dietar të tjerë kanë quajtur të saktë dhe Sheikhu Albani rahimahullahu, edhe pse pohon që është mauquf Ibn Abbas, është thënë Abdullah ibn Abbasit, thotë që kjo duhet merret si një thënie Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, duhet merret si një shpjegim që ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ajetit Kuranit, sepse nuk ka mundësi që Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ta thoshte nga menja e vet. Hadithi i tretë. Abu Hurairah radhiyallahu anhu tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Lamma khalaqa Allahu Adama masaha dhahra" فسقط من ظهره كل نسمة هو خالقها من ذريته إلى يوم القيامة. Kur Allahu i lartësuar krijoi Ademin, prej ku shpinën e tij, domethënë e fshiu me dorë, e fërkoi me dorë shpinën e tij dhe ra prej shpinës së tij çdo birë i Ademit që do të krijohej deri në ditën e gjykimit. Çdo birë të Ademit që ai do ta krijonte deri në ditën e gjykimit. Domethënë çdo pasardhës të Ademit, qoftë birë apo bi, kuptohet.
Dhe kur themi bijt e Ademit, kemi për qëllim bijt dhe bijat e Ademit. Kemi për qëllim të gjithë pasardhësit e Ademit alayhi salatu wassalam. E rëndësishme ran gjithë bijt e Ademit. Në kuptimin format e tyre, siç e sqaruam edhe pak më parë. Dhe pasi ran të gjithë Allahu subhanahu wa ta'ala vendosin ndërmjet syve të gjithë së cilit për tyre një rreze drite. Kale, fejale, bejna, ajnej, kulli insanin minhum, u abisan min nur. Një shkëlqim drite. Nga ky fragment, kuptohet qartë që kanë qenë shumë të vegjël në vëllimin e tyre. Si shtuhet në hadithën Abdullah ibn Abbasit, ke dherri, sa milingonat. Edhe prandaj Allahu leturu vuri atë rrezën e drejtës ndërmjet dy syve që dalloheshin bijtë e tij para Ademit. Do të thonë bijtë e Ademit dalloheshin para Ademit. Faqala Adam: "Ey Rabbi, men haula?" O Zoti im, kush janë këta? Qala haula i dhurriyyatuk. Allahu leturu i tha, "Këta janë pasardhësit e tu." Qala فأعجبه فرأى رجلا منهم فأعجبه وبيص ما بين عينيه. Ademi alayhi salatu wasallam vuri njërin prej pasardhësve të tij. Vuri re njërin prej pasardhësve të tij dhe i tërhoqi vëmendjen shkëlqimit dritës së tij ndërmjet dy syve. Kishte një shkëlqim të veçantë. Dhe thot, ej Rabbi men hadha, o Zoti im kush është ky? Allahu i lartësuar i tha, hadha rajulun min dhurriyyatik min akhir al-umam yuqalu lahu Daud. Tha, ky është një burr prej pasardhësve tu, prej popujve të kohës fundit, imagjinoni që dhe banu Israilit, prej cilëve ka qenë Daudi alayhi salam, kanë qenë prej kohës fundit, ka pas popuj më përpara. Pra këto janë prej popujve të fundit, populli i fundit, ummeti i fundit, ummeti jon. Dhe ky është një burr prej pasardhësve tu, prej popujve të kohës së fundit. Dhe emrin e ka Daud, thirret me emrin Daud. Sa Ademi alayhis salam thot: "Ej Rabbi, kam umru?" O Zoti im, sa është mosha e tij? Sa ka përjetuar ky njeri? Qala 60 sana. Tha, mosha e ti do t'jetë 60 vite. Kale, ej Rabbi, zidhu min umri 40 sana. Ademi a.s. i thotë Allahu të lartësuar, o Zoti im, jepri prej jetës time 40 vite. Shtoja jetën dhe bëja edhe 40 vite më tepër. Merë nga jeta ime dhe bëja 40 vite më tepër. Kale, felemma in kada umru Adem, gjaahu melekul maut. Faqala awalam yabqa min umri 40 sana. Kur i vjen afati i vdekjes së Ademit alayhi salatu wassalam, po tashmë ishte shkurtuar, ishte bëu 40 vite më pak, se ai kishte dhënë këto 40 vite Daudit alayhi salam. I vjen meleku i vdekjes. Ademi alayhi salatu wassalam i tha, "A nuk më ka mbetur edhe 40 vite jetë?" Qala awalam tu'tiha ibnaka Daud, a nuk ka dhënë ti birit tën Daudit? Qala fajahada dhurriyyatu fanasiya Adam fanasiya dhurriyyatu wa khati'a Adam fa khati'at dhurriyyatu. Ademi e mohoi këtë fakt. E mohoi se kishte harruar. Dhe pasardhësit e tij kanë natyrën e mohimit. Ademi harroi dhe hëngri për pemës në xhenet, dhe pasardhësit e tij e kanë në natyrë harresën. Ademi bëri gjuna e kundërshtoi Allahun dhe hëngri për pemës, kur Allahu e çuaj futi në xhenet. Edhe bijtë e Ademit gabimin dhe gjunahin e kanë në natyrën e tyre. Këtë hadith e ka shënuar Imam Tirmidhi në sunen e tij dhe ky është hadith i mirë. Edhe nga ky hadith, del se Allahu subhanahu wa ta'ala, pas krijimit të Ademit, e ka fërkuar shpinën e tij dhe ka rënë prej shpinës, kanë rënë prej shpinës së tij të gjitha format e bijve të Ademit. Allahu lartuar ka vënë dritë ndërmjet syve të gjithë secilit prej tyre. E duke marr hadithet bashkë, pastaj kuptohet që
Allahu i lartuar i vure ata të dëshmojnë, duke u thënë atyre, a nuk jam u Zoti juaj? Thanë, po si ja. Ne dëshmojmë që ti je Zoti jonë. Këto janë tri hadithe vlezë që flasin qartësisht për këtë beslidhje. Kështu që, qëndrimi i sakt dhe i drejt, është që të besohet kjo beslidhje, ashtu si kurse përmendet në Kur'an, dhe në këto hadithet pejgamberit alayhi salam, të cilat shpjegojnë këtë ajet të Kur'anit. Do të ndalem në dy ose tri gjëra tek ajeti i Kur'anit. Së pari, në fjalën e Allahut subhanahu wa ta'ala, wa ashhadahum ala anfusihim. Allahu i lartësuar u mori, i nxori pasardhësit e bijve të pasardhësit e Ademit, i nxori nga shpina e Ademit dhe kërkoi prej tyre që të dëshmojnë ndaj vetvetes apo ndaj njëri tjetrit, ka dy mendime dietare. Gjithsesi, Allahu i ka vënë që të dëshmojnë. Elestu bi rabbikum, a nuk jam Zoti juaj? Than po si ja. E dyta, çështja e dytë që do të trajtoj në lidhje me këtë ajet. Qalu bala, shahidna. Than po si ja. Pastaj thot, dëshmuam. Kush dëshmoi? Sipas një qëndrimi në shpjegimin e kësaj fjale, dëshmoi Allahu. Dëshmon Allahu, dëshmoi melajket, dëshmon qiejt edhe toka. Për këtë dëshmi, për këtë pohim që bën bijtë e Ademit, kur Allahu lartuan nxori format e tyre nga shpina e Ademit alayhi salam. Për këtë besë që ata i dhanë Allahut subhanahu wa taala. Ndërsa mendimi i dytë është se vet ata cilët pohuan dhe i dhanë fjalën Allahut dëshmuan. Dëshmuan kundrejt njëri tjetrit për këtë besë që i dhanë Allahut subhanahu wa taala. Dhe besa e dytë që Allahu i lartësuar u ka marrë bijve të Ademit është krijimi i tyre me natyrën e pastër, e cila tregon dhe dëshmon për besën që u dhanë më herë, që i dhanë më herët Allahut subhanahu wa taala. Çdo njeri lind me natyrë të pastër, lind me prirje për adhurim, për besimin Zot, për adhurimin Allahut subhanahu wa taala. Por më vonë devijojnë këto prirje. Dhe prirjet të cilat Allahu lartësuar i ka dhënë njerëzit dëshmojnë për besën e parë që Allahu lartësuar u ka marrë bijve të Ademit. Kemi ajetën Kur'an të cilat tregojnë se Allahu lartësuar i ka krijuar njerëzit me natyrë të pastër, musliman. Allahu ka thënë në Kur'an: "Faqim wajhaka lid-dini hanifa, fitrat Allahi allati fatara an-nasa 'alayha." La tabdila li khalqillah dhalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nas la ya'lamun. Natyra faqim wajhaka lid-din hanifa. Qëndro drejt në fen e pastër, në Islam, në tauhid, ti dhe ata cilët pasojnë ty. Duke qenë larg feve të kota, larg idhujtarisë. Kjo është natyra e pastër, kjo fe, ky besim. Besimi në Zot është natyra që Allahu i lartësuar u ka dhënë njerëzve. Nuk duhet që të bëhet ndryshim në natyrën që Allahu i lartësuar u ka dhënë njerëzve. Atëherë Allahu i lartësuar i ka krijuar njerëzit me prirjet që të besojnë Zot, që të adhurojnë Zotin, të përulin Allahut, të pranojnë Allahun subhanahu wa taala. Ebu Hurajra radhiyallahu an tregon se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Kullu mauludin yuladu ala al-fitra, fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, kama tuladu al-bahimatu bahimatan jam'a, hal tuhissuna fiha min jad'a?" Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Çdo foshnjë lind në fitra, do të thonë natyrë të pastër. Si besimtar musliman, si besimtar në një Zot, me prirje për t'ju përgjigjur Zotit, për t'ju bindë Allahut, për t'adhuruar Zotin. Por prindrit e ti e bëjnë qifut, krishterë, ose zjarputist me gjusi. Ashtu si kurse kafsha, kur del pa cen, pa të meta. Po pastaj njerëzit e gjymtojnë, njerëzit i bëjnë tmeta, i bëjnë, domethënë, i bëjnë damka dhe e gjymtojnë. I bëjnë damk fytyrë, i presin veshët e kështu me radh, kafshës. Apo kafsha kur lind pa cen, pa tmeta.
Edhe foshnja kur lind i pastër, me ndjenjat pastërta, me prirjet natyrshme për të besu Zot, për të adhuruar Allahun, për të nështruar ati, po që ndodhë më vonë. Janë prindit ata cilët ndërhyjë në prirjet e fëmijës, dhe shtrembrojnë karakterin e fëmijës, dhe bënë që fëmija të bëhat kryshterë, të bëhat qifu, të bëhat zjarputis, të adhurit i qka tjetë, veç Allahut të rëquat, mos besojnë ditë në gjykimit. Prandaj tritë për shemë, këtu në vendin tonë janë matë prirë për të besu Zot, për të besu ditë në gjykimit, për të adhurur Allahun sësa këta pleqë cilët ndryshuan gjatë regjimit komunist. Apo këta njerëz me cilët punuan prindit e tyre fort gjatë regjimit komunist që devijojnë. Dhe tritë që në përgjithësinë vendin tonë kanë devijuar nga e vërteta, kanë devijuar për shkak prindrëve tyre. Se prindrit kanë punuar me ta qenë veçli, që të mos besojnë ditë në gjykimit, të mos adhurojnë Allahun, të mos i bindet të dërguarit Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ayad ibn Himar, radiallahu anhu, të regon se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, profeti është ngjitur në minber, ka dhe ka ligjuruar e ka thënë, ja juhan nas, inna Allahe emarani en u allimekum ma gjahiltum, mimma allemeni jomi hadha, o njerëz, Allahu i lartësuar më ka dhënë urdhër që të mësoj gjërat të cilat ju nuk i dini, dhe që Allahu i lartësuar më i ka mësuar mua në këtë ditë. Ka thënë Allahu i lartësuar, gjoni se janë fjalë kutsia, janë fjalë nga Allahu. Inni khalaqtu ibadi hunafa'a, wa innahum ja'atuhum ash-shayatin fajtalatuhum an dinihim. Unë i kam krijuar robrit e mi të pastër, besimtar në një Zot, të tillë që mos i bën shok Allahut, por atyre ju erdhën shejtanët dhe i nxorën nga rruga e drejtë. E pastaj ka thënë, dhe u ndaluan gjërat cilat unë ua kam bërë të lejueshme. Dhe i urdhëruan që të mbëjnë shok mua gjëra për cilat unë nuk kam shpallur argument, gjëra për cilat ata nuk kanë argument. Edhe nga ky hadith mësohet se njeriu është krijuar me prirje të natyrshme, por pastaj devion. Shejtanët i nxjerrin nga rruga e vërtetë. Prindrit ndikojnë tek fëmia që të shtrembrohet, që shtrembroj rrugë, që dal nga rruga, që devijoj, që domethënë të bëhet i shtrembur karakteri i tij, prirjet e tij, natyra e tij. Edhe shumica e njerëzve faktikisht janë denatyruar. Kemi një hadith tjetër të cilin ka transmetuar Aswad ibn Saria, i cili thotë, kemi bërë katër luftra me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe disa nga shokët e pejgamberit, pasi marruan punë me luftëtarët, prekën ose cënuan dhe pasardhësit e tyre. Kur e dëgjoi pejgamberi sa them këtë gjë, i erdhi shumë rënd. Profeti sallallahu alajhi wasallam i erdhi shumë rënd. Por dikush tha, ja Rasulullah, inna haula'i ibna'ul mushrikin. Sa u dërguar Zoti, këta janë bijtë e idhujtarëve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, inna khiyarakum ibna'ul mushrikin, më të mirët për ju janë bijtë e idhujtarëve, domethënë bijtë e idhujtarëve që vdesin pa hyrë moshën e pjekurisë. Kuptohet? Dhe që i bëjnë përgjigje, japin përgjigje Allahut të lartësuar ditën e gjykimit, kur Allahu i lartësuar të çojë dikë që t'i vën një dërguar që t'i vën provë, ata që do të përgjigjen janë ndër më të mirët, se ata e kalojnë provën. Pastaj, këtu përmendet se El Hasan El Basri, i cili është transmetuesi i këti hadithi nga Aswad ibn Saria, ka lexuar ajetin e Kuranit wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum, ajetin që unë e citova pak më parë. Por në fakt ka diskutim në lidhje me xhimin e Aswad ibn Hasanit nga Aswad ibn Saria, se kanë gjuar për ti apo jo. Një defekt tjetër është fakti që Hasan al-Basri njihet si mudellis. Domthonë si i tillë që ndoshta ka transmetuar prej dikujt dhe e ka fshi atë prej senedit dhe e përmend direkt sa hadithin prej një sahabiu. Për shembull thotë që më ka thënë filani prej sahabive, ndërkohë që ka një ndërmjetës ndërmjet tjetër një sahabiu. Domthonë këto janë dy probleme të cilat duhet të shqyrtohen lidhje me këtë hadith, kështu që nuk mund ta them të sigurt se është hadithi sakt apo jo.
Po gjithsesi për këtë hadith dhe për këtë shpjegim që ka dhënë Hasan al-Basri, do të jap shpjegim pak më pas inshallahu taala. Vestidhja e tretë, vëllezër, është dërgimi i dërguarve dhe zbritja e librave. Allahu i lartësuar ka dërguar të dërguar dhe ka zbritur librat për i përtëritjen e fjalës që Allahu i lartësuar u mori njerëzve, e besës që Allahu mori njerëzve kur i nxori nga shpina e Ademit. Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an: "Rusulan mubashirin wa mundirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul." Allahu i lartësuar ka dërguar të dërguar si përgëzues, si sjellës të lajmeve të gëzueshme për ata të cilët besojnë Allahun, besojnë të dërguarit, bëjnë mirë, se do të jenë për banorëve të xhenetit. Dhe si paralajmues për dënimin në zjarrin e xhehenemit, për ata të cilët nuk i besojnë Allahut, nuk adhurojnë Allahun vetëm dhe që kundërshtojnë të dërguarit e Zotit. Pra këta të dërguarit i paralajmëruan se do të bëhen prej banorëve të zjarrit të xhehenemit, Allahu subhanahu wa taala na ruaj prej tij. لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. Pse i dërgoi Allahu lartësuar të dërguarit si sjellës të lajmeve të gëzueshme dhe si paralajmues nga dënimi, që njerëzit mos kenë më pretekst, mos kenë më argument, mos kenë justifikim pas dërgimit të dërguarve. Të mos thonë para Allahut ditën e gjykimit se nuk na kanë ardhur librat, se nuk na ka ardhur dërguari ta tregoj të vërtetën. Allahu ka dërguar të dërguarit, e ka zbritur librat, u ka çuar argumentin njerëzve. Dhe ata cilët kundështojnë pasi u ka ardhur argumentet dërguarve, nuk kanë më justifikim para Allahut subhanahu wa ta'ala ditën e gjykimit. Allahu lartuar e pëlqen lavdrimin. Allahu subhanahu wa ta'ala e pëlqen që të lavdrohet për veprat e ti subhanahu wa ta'ala. Dhe prandaj Allahu ka dërguar të dërguarit që mos kenë arsye njerëzit ditën e gjykimit. Allahu është i lavdruar për gjitha veprat e tij. Kush do dënohet në zjarr ka për të dënuar pasi i vjen argumenti. Nuk dënohet askush në zjarr në xhehenemit pa argument, pa e marr vesh të vërtetën. Se Allahu i lartësuar është i mëshirshëm dhe ai është i drejtë, e ai është i lavdishëm për të gjitha veprat e tij subhanahu wa taala. Po këtu mund bëjmë i pytja. Atëherë ne i përmendëm tri llojet e besave dhe ju duhet i mani men. E para, besa që Allahu mori bive të Ademit kur i nxori nga shpinë e Ademit. E dyta, natyra e pastër në cilën Allahu ka krijuar bive të Ademit që quhet fitra. Dhe e treta, dërgimi i dërguarve dhe zbritja e librave. Këtu lind një pytja. A mjafton besa e parë që njerëzit ja kanë dhënë Allahu që kur i nxori nga shpinë e Ademit që njeriu të vuajë dënimin nëse nuk ka boshqyr shok Zotit, e nëse nuk është bindu të dërguarve, edhe në qofë sa i ka qoni pa ditu dhe se ka marrë si ka arritur argumentit dërguarve, përgjigja këtë është jo. Po kjo ka nevoj për më shumë shkoqitje. Atëherë, në qofë se njëriu, kur i vjen i dërguari, ka qenë me priret pastër, nuk ka devijuar nga prirjet e natyrshme, ka qenë fitra, ai me njëherë pranon thirrjen e dërguarve. Dhe ka njërë, subhanallah, ka të vegjel, cilët e pranon me njëherë thirrjen islamit, po ka dhe të ri, të cilët sa po në gjenë islamin, e pranojnë islamin. Qa të rëgonë? Kjo të rëgonë që këta njërës kanë pas prirjet e natyrshme, dhe Allahu lartësuar, me njëherë, dhe më thënë, bënë që ata të pranojnë islamin. Janë prirur për pranimin e islamit, se natyra e tyre nuk ka devijuar. Këti njeriu i bën dobi besa e parë dhe natyra e pastër e cilët dëshmon për besën e parë që Allahu i lartësuar ka marrë njerëzve, e kështu bëhet musliman, vdes musliman, e bëhet për banorëve të xhenetit. Në këtë mënyrë ky njeriu përmbush të trija besat që i ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Besa e parë është besa me fjalë. I ka thënë Allahut po si jo. E pranoj që i je Zoti jon. E besa e dytë nuk është me fjalë, po është me konstruktin që Allahu i ka dhënë njeriu. Natyra që Allahu i lartësuar i ka dhënë njeriu flet se ka një Zot dhe duhet ta adhurojnë Allahun, duhet që njeriu ta adhurojnë Zotin subhanahu wa taala. Njeriu është prehur me gojë që ka një Zot që kur e nxori nga shpina e Ademit. Por dhe natyra e njeriu të shprehet. Edhe natyra e njeriu është një formë shprehje.
Natyra që Allahu Lartësuar ka dhënë njeriu dëfton për ekzistencën e Zotit dhe i bën thirrje njeriu që të adhurojë Zotin, që të bindet Allahut, që të prulet Allahut subhanahu wa taala. Dhe në këtë kuptim ajo është beslidhje. E në qoftë se njeriu ka devijuar nga prirjet e natyrshme, kur i vjen thirrje e dërguarve, në rast se mëshiron Zoti, a i kthehet edhe njëherë në natyrë. Pranon Islamin, adhuron Allahun një vetëm, nuk i bën shok Allahut të lartësuar, e në këtë mënyrë i bën dobi. Besa e parë, kur Allahu i lartësuar nxorrën nga shpina e Ademit, dhe e dyta, natyra e pastër, e bën për banorëve të xhenetit. E në qoftë se ka devijuar natyra e njeriu, ka dalë nga fitrja, o bo i krishterë, o bo i qifut, o bo i dhujtare, kështu me radhë, dhe nuk e zë mëshirë Allahut, ky njëri i kundërshton dërguarit. I kundërshton masi dërguarit i e kanë sjellë argumentin. Masi mbrin argumenti, i kundërshton me kokë forci. I kundërshton se në këtë rrugë ka gjetur paret e vetë, prindrit e kështu me radhë. Ky njëri shkon zjarë në xhehenem, dhe këti nuk i bën dobi. Pohimi që ka bën kur Allahu lartësuar nxori nga shpina e Ademit, kur tha, po si jo, dëshmoj se ti e Zoti jon. Kjo nuk ka për të bën dobi. Pse? Sepse këtij njeriu ka devijuar natyrën e pastër, dhe kur i ka ardhur pejgamberi, ky nuk e ka pranuar pejgamberin e Zotit. Atëherë nga kjo në arrim në përfundimin se njeriu ndëshkohet vetëse pas dërgimit të dërguarit dhe kundërshtimit të tij. Në qoftë se një njeriu i ka arritur pejgamberin dhe nuk e ka pranuar atë, atëherë ai meriton dënimin nga Allahu subhanahu wa taala. Dhe në këtë kuptim ai ka kundërshtuar të gjitha beslidhjet, të parën, të dytën, që është natyrë e pastër, dhe tretën, sepse pejgamberët në kanë folë për beslidhën e parë, ja pejgamberi jonë, në kanë folë për beslidhën e parë, që një njëri që kundërshton pejgamberin tonë, sallallahu alaihi wasallam, i ka thytë gjitha besat, të parën, të dytën, dhe tretën, dhe meriton dënimin Allahut të lartësuar. Ndërsa në qoftë se njëriu ka devijuar nga natyra e pastër, për shkak të ambientit ku ka jetuar, për shkak të prindërve e kështu me radhë, dhe nuk i ka arritur argumenti pejgamberëve të Zotit, ka vdekur në shirk nga padituria, nuk ka ditë se ka fe të drejtë, ka fe më të drejtë se ajo rrugë në cilën ka qenë, këtë njeri Allahu ka për ta sprovuar ditën e gjykimit. Dhe ky nuk dënohet, thjesht e vetëm për shkak të besës së parë që Allahu i lartësuar u ka marrë njerëzve në që kur i nxorën nga shpina e Ademit. Atëherë, nëse njeriu e ka rritur argumentin dijen e pejgamberve, nëse njeriu t'i është përcjell argumenti dhe e kundërshton, atëherë ai vuan ndënimin për shkak kundërshtimit të tri besave. E në qoftë se ka rritur argumenti, ai ka për të vënë provë ditën e gjykimit, siç tregon një hadith tjetër i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i transmetuar nga Aswad ibn Sirir, në cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë katër kategori njerëzish do të japin arsyet e tyre ditën e gjykimit. Ka përmendur pra aty pastaj atë që nuk ka qenë i aftë mendërisht, ka vdekur në këtë gjendje, shurdh me mecin. Në kohën tonë fakti shurdh me mecet arrin që të kuptojnë se ka mjete, po më herë nuk ka pas mjete dhe nuk dinë gjë fare ata nga kjo botë. Fëmia që ka vdekur pa arritur moshë dhe një njeri që ka jetuar në periudhën padituristë, në periudhën e ndërprerjes së mesazhit hyjnor, që quhen ahlul fetra. Të katër këta do t'i japin arsyet e tyre ditën e gjykimit, Allahu u merr besën se do t'i bindën dhe do t'a respektojnë. Dhe ka për të quajtur të një të dërguar. E do t'i vëjnë provë. Nëse ata i binden, do shkojnë në xhenet. E nëse e kundërshtojnë, ka për shkuar zjarr në xhenem. Pra ata do sprovohen botën tjetër, siç jemi vënë provë ne në këtë botë. Allahu nuk i bën padrejti askujt. Çështja atëherë është fort e qartë. Ka njerëz që këtë ajet e sjellin si argument për faktin që kush bie në shirk, në punë të shirkut, qoftë edhe nga padituria, nuk ka mundësi që të justifikohet.
Për këtë unë du të bëj disa shkoqitje. Së pari, kur flasim për justifikimin pa diturinë, ne flasim vetëm për muslimanët cilët bien shirk nga pa dituria. Ndërsa për shafirat, në rast se shafiratve u ka arritur argumenti, mesazhi pejgamberit, nëse kanë pranuar, edhe në qovë se kanë ndjekur prindrit, etrit e tyre, pretendojnë se janë pa ditur, se janë prej masës që pasojnë parin e tyre, kam për qenë zjarë në gjehenemit. Sepse Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith, ma min ahadi min hadhihi l'ummeti, yesma'u bi, min jehudin e unasranin, thumme la yu'minu bi, illa kene min ahlin nar, au illa dekhal en nar. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo njeri i këtij ummeti, është fjala për ummetin e Davës, tek cilët është dërguar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, tek përthirrjen e cilëve është dërguar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që janë krejt njerëzit që nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam deri ditën e gjykimit. Pra, thot çdo njeri i këtij ummeti, që fut apo krishterë, që dëgjon për mua dhe nuk më beson mua, thot ai ka përqenë për banorëve të zjarrit. Ka thënë që dëgjon për mua, po nëse nuk kanë dëgjuar për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, në qovë se nuk ka gjuar, konsiderohet i paditur dhe mund të justifikohet ditë në gjykimit, në kuptimin, Allahu i lartësuar do t'i vëjë në provë, e nëse e kanë në provë, shkojnë në xhenet, nëse se kanë në provë, shkojnë në zjarë në xhehenemit. Ndërsa, në qovë se dikush nuk e kanë gjuë thirjen, bëhet provë, e nëse e kanë gjuë thirjen, a i quhet qafir dhe nuk ka mos provë për të ditë, nuk ka vjen provë më ditë e gjykimit. Ai do të shkojë në zjarr në xhehenem për gjithmonë, Allahu na ruaj. Mirë, po gjithsesi, edhe jo muslimanët, cilët nuk kanë gjuar gjë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, në rregullat e dispozitave të kësaj bote quhen qafira. Nuk quhen musliman. Për ne ata janë qafira. Nuk trajtohen si musliman. Mund ketë njërës për shemë në tokë sot, cilët nuk kanë gjuar kur për islamin, nuk kanë gjuar kur për Muhammedin sallallahu, mund ketë. Në qovë se ka, që s'kanë gjuar kur, këta për ne nuk quen musliman, quen qafira, edhe pse s'kanë gjuar për islamin. Se nuk janë për ehlul kibles, nuk pretendojnë që janë musliman dhe nuk janë këthyrë nga kibla jonë, e nuk e pranojnë kiblen tonë. Por ama ditë në gjykimit, nëse këta njërës vdesin pa në gjurë gjohë rrëth islamit, rrëth Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, kam për të vënë provë. Atëhere, regulli që ka të bëjnë me justifikimin në përmjet pa diturisë, ka të bëjnë me, apo përshkak pa diturisë, ka të bëjnë vetë me individ të umetit tonë. Në më thënë me njërës që i përkasin umetit tonë, dhe që i bije në shirkë nga pa dituria. Këta njërës mund të justifikohan. Disa, sikur se e thash, sjellin si argument ajetin e surës Araf, që Allahu ka marrë besën njerëzve të pranojnë Zotin dhe të mos i bëjnë shirk atij. Dhe e dyta, dhe çështjen e fitras, që Allahu ka krijuar me këtë natyrë, dhe thonë pastaj, edhe nëse njeriu bën shirk qoftë nga padituria, nuk ka justifikim për ta. Përgjigjja është se edhe nëse njeriu bën shirk nga padituria, mund të justifikohet. Në qovë se ka qani pa ditur, nuk mund të quar shafir, flasin për muslimonin, deri sa ti qosh argumentin. Për deri sa njeriu, pranon Allahun, pranon ditë në gjykimit, e pranon që duhet të adhurohet një Zot, e pranon që nuk lejohet i bëhet shok Zotit. Mi për nuk e di që kjo punë, për shemë një punë e caktuar në shirkë, për shemë nuk e di se me therë, kur bën për gjinë të shirkë, ky njeri nuk mund të quhet qafir deri sa ti përcillet argumenti, deri sa ti mësohet e vërteta. Apo kërkon prej një të vdekurit diçka, duke hamendur se kjo është tawassul. Në nga ana tjetër fal namaz, e pranon parimet e Islamit, mirë, por nuk e di se kjo bie ndesh me Islamin dhe kjo e bën qafir. Ky njeri nuk quhet qafir derisa ti mësohet e vërteta, derisa ti përcjellet argumenti. Nëse i përcjellet argumenti dhe kjo ngul, ky njeri atëherë quhet qafir. Mirë, por këtu mund bëhet një pyetje. Allahu i lartësuar ka thënë në fundin e ajeteve të surës Araf, an taqulu bela shahidna, në të kulli omë në kjamët, inna kunna anë hadha gafilin, që të mështojnë ditë në gjykimit, ne kemi qënë pavëmenë që më dhe kësaj. A të thotë kjo, dhe më thëmë se, përderi se Allahu ka thënë që mështojnë ditë në gjykimit, se ne kemi qënë pavëmenë që më nuk e kemi ditë për besën e parë, se kemi ditë për ta. A do të thotë kjo, do më thonë, se ata cilët janë pavëmenshëm ndaj punëve të tauhidit, nuk mund të justifikohen, ata cilët
E bën shirk nga padituria nuk mund të justifikohen, jo. Sepse kuptimi është ne u morëm këtë besë dhe u dërguam dërguarit, të cilët u kanë rikujtuar besën e parë, që të mos thoni ditën e gjykimit se ne kemi qenë pa vëmendshëm. S'ka arsye, se Allahu dërgoi pejgamberët dhe pejgamberët u lajmëruan për besën e parë. Pa një të gjë thuhet edhe për ajë pjesën tjetër, që në cilin Allahu lartuar thotë: "Au taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim." Apo të thoni, prindrit tanë më herët kanë bërë shirk dhe ne kemi ecur në udhën e tyre. Edhe kjo nuk është arsye. Edhe kjo nuk është argument, përderisa u ka arritur argumenti fetar, përderisa u ka mbritur dia fetare dhe kanë kundërshtuar ata, nuk mund të jetë pretekst dhe arsye për njeriun feja të parve. Që thotë, unë kam qenë rrugën e të parve. Kështu gjeta prindrit e mi. Çfarë të bëja unë? Kjo nuk është arsye për njeriun përderisa i ka ardhur pejgamberi, përderisa e ka arritur argumenti fetar. E nëse nuk e ka arritur argumenti fetar, atëherë po mund të jetë arsye sipas asaj që e sqaruam pak më parë. Këto pra ishin disa nga çështjet cilat ishin nevojshme që trajtoheshin lidhje me këtë temë. Kalojmë atëherë vëllezër në një çështje tjetër, nëse ka ndonjë paqartësi në lidhje me beslidhjen, cilën bijtë Ademit ja kanë dhënë Allahu të lartësuar, besën që bijtë Ademit i dhënë Allahu të lartësuar, që kur i nxorën nga shpinë Ademit, mund të bani pyetje inshallahu taala. Autori thot: "Wa qad alima Allahu taala fima lam yazal adada man yadkhulu al-janna wa adada man yadkhulu an-nar jumlatan wahida." Allahu i lartësuar e ka ditur numrin atyre që do të hyjnë në xhenet dhe numrin atyre që do të hyjnë në zjarë, tërësisht. Kështu që numri aty që do të hyjnë në xhenet nuk shtohet as nuk paksohet. Allahu i lartësuar ka ditë para se ti krijoi bijtë Ademit, numrin aty që do të hyjnë në xhenet për tyre dhe numrin aty që do të hyjnë në zjarrin e xhehenemit për tyre. Ky është besimi i ahlus sunetit. Për këtë ka argumente shumë të qarta. Allahu e di gjithçka. Prandaj Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an: "Inna Allaha bi kulli shay'in alim." Allahu i lartësuar e di çdo gjë. Allahu i ka ditë gjërat para se të ndodhin. Dhe kjo përfshin edhe faktin që Allahu subhanahu wa ta'ala i ka ditë numrin e banorëve të xhenetit para se të krijohen njerëzit, para se ata të bëjnë punët, para se të vdesin, para se të merren llogarinë ditën e gjykimit. E ka ditë numrin atyre që do shkojnë në xhenet. Dhe as nuk shtohet as nuk paksohet numri i tyre. Dhe gjithashtu Allahu e ka ditë numrin atyre që do shkojnë zjarrin e xhehenemit. Para se të krijohen njerëzit, para se banorët e zjarrit të bëjnë punët dhe para se të shkojnë në zjarrin, para se ata të hyjnë zjarrin e xhehenem. Gjitha këto i ka ditë Allahu subhanahu wa taala. Allahu i lartësuar ka qenë dhe do të jetë gjithnjë. Gjithmonë i dishëm. Dija Allahu të përfshin gjithçka. Allahu të lartësuar nuk i ka para pri pa dituria. Pra, nuk është e mundur që Allahu të mos e ketë ditur diçka edhe pastaj ta fitoj diturin mbi të më vonë, sikur se ndodh me krijesat. Allahu e ka ditur çdo gjë. I ka ditur gjërat imtësisht, hollësisht. Asgjë nuk ka qenë dhe nuk do të jetë jashtë dijes së Zotit subhanahu wa taala. Allahu është pa fillim. Dhe dija e Zotit është një veti e qenjes së Allahut subhanahu wa taala. Kështu që Allahu i lartësuar e ka ditur se kush do shkojnë në xhenet dhe kush do shkojnë në zjarrin e xhehenemit para se njerëzit krijohen. Allahu subhanahu wa taala ka thënë në Kur'an: "Wa ma kana rabbuka nasiya." Allahu i lartësuar nuk harron. Allahu nuk mund të jetë i paditur. Kemi një hadith i cili flet qartësisht për këtë fakt. Është hadithi i transmetuar nga Ali ibn Abi Talib radhiyallahu an, i cili tregon: "Kunna fi janazatin fi baqi'in gharqad." Thot ne ishim nishim baqi'un gharqad për varrosjen e një të vdekurit. Kale, fe gjaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fe qaada wa qaadna haula.
Në këtë moment thot vjen i dërguar i Allahut, ulet dhe ne ulëm rreth tij. Qala wa fi yadihi mikhsaratun fanakasa ra'sahu wa ja'ala yankutu biha al-ardha. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kishte një shkop në dorë. E uli kokën si i pikëlluar dhe filloi të çukiste me shkopin në tokë. Ti binte tokës me shkop. ثم قال ما منكم من أحد ما من نفس منفوسة إلا وقد كتب الله مكانها من الجنة والنار نكا نيري بريوش نكا نيري تش الله لرتور نكا كاتساكتور فيندن جنات أبون زيار دمثلا شدو نيريت الله يكا كاتساكتور فيندن جنات أبون زيار نجهنمت وما من احد الا وقد كتب شقي او سعيد dhe për çdo njeri është caktuar se është fatzi apo fatlum. فقال يا رجل يا رسول الله افلا نمكث على كتابنا وندع العمل. Një burr tha, o dërguar i Allahut, pse të mos i mbështetemi asaj që është paracaktuar dhe të lëm punët e mira, të lëm punët përderisa është caktuar se ku do shkojnë njerëzit. Atëherë pse të punojmë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: Men kana min ahli as-sa'ada fa sayasiru li 'amali ahli as-sa'ada, wa man kana min ahli ash-shaqawa fa sayasiru li 'amali ahli ash-shaqawa. Thumma qala: I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah. Fa amma ahli as-sa'ada فييسرون لعمل أهل السعادة وأما أهل الشقاوة فييسرون لعمل أهل الشقاوة. في غمير صلى الله عليه وسلم ثا سايبركت بانورفة سايبركت نيرزفة فاتلوم بانورفة جنيت من فعل الله دوت وبين بارة ويت بين بوند بانورفة جنيت برا أتا دوت bëjnë punë banorëve të xhenetit. Edhe do shkojnë në xhenet. Sa i përket fatzive, banorëve të zjarrit të xhenemit, ata kanë për të bërë punë banorëve të zjarrit të njerëzve të banorëve të xhenemit. Domethënë do të bëjnë punët e banorëve të xhenemit. Do të bëhet mbar që të bëjnë punë banorëve të xhenemit. Do të përfundojnë në këtë mënyrë dhe shkojnë gjarë në xhenemit. Prandaj thot pejgamberi, punoni që së gjithë secili do t'i bëhet mbar ajo që është paracaktuar për ta. Nëse është paracaktuar për njeriu se është fatlum, se është banor i xhenetit, atij do t'i bëhet e lehtë, do t'i bëhet mbar që të bëj punë banorëve të xhenetit. Edhe shkojnë xhenet. E nëse është paracaktuar për njeriu që të jetë për banorëve të zjarrit të xhehenemit, që të jetë fatzi, atij do t'i bëhet mbar që të bëj punë banorëve të zjarrit të xhehenemit dhe ka për shkon zjarrin e xhehenemit, Allahu na ruaj prej tij. E pastaj profeti sallallahu alajhi wasallam ka lexuar ajetet e surës El-Lejl, ku Allahu i lartësuar thotë: "Fa amma man a'ta wattaqa" o sëtë dhe kabil husna, fese në jesiru hu lil jusra. Sa i përket ati që jep, që jep në rrugë të Allahut, që shpenzon, që i beson Allahut, beson ditën e gjykimit, ne thot dhe t'ja bëjmë të lehtë rrugën e devocionit fetar, rrugën e gjenetit. Dëmë dhe këj njëri ka zjetë punë rrugën e khajrit dhe Allahut ja bënd të lehtë, ja bënd të mbarë rrugën e gjenetit. Kështu duhet kuptohet hadithi që e përmenda. E para, duhet kuptojmë se Allahu e ka ditë gjithçka dhe në përputhje me dijen e tij ka paracaktuar gjërat. E dyta, duhet kuptojmë se nëse dikujt i bëhet mbar rruga e xhenetit, kjo është mirësi nga Zoti. Fillim e mbarim. Njëriu zgjedh rrugën e hajrit si mirësi nga Zoti. Allahu ndihmon që zgjedh rrugën e hajrit, pastaj Allahu e shpërblen me të mira se ka zgjedh rrugën e hajrit. Ja mundson që të bëjmë punë të mira sa më shumë, meqense është në rrugën e hajrit dhe bëhet për banorëve të xhenetit. Nga ana tjetër,
wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. E pastaj thot: Sa i përket atij që shtrëngon dorën, që tregohet koprat, që nuk jep, si jep zeqatin, nuk jep sadaka, nuk bën mirë, nuk i bën mirë prindërve, vëllezërve, motrave, njerëzve të fisit, nuk shpenzon për fenë Allahut e tjerë. Atij që shtrëngon dorën, shtrëngon pasurinë dhe e përgjinjeshtron dhe nuk tregon nevojë për shpërblimin e Allahut, si ata njerëz që thonë punë fesh janë këto, çka ka bëu feja për mua? Kush ja atje, kush e pa ato? Për ditën e gjykimit thonë, kush ja atje? Këta njerëz nuk tregojnë nevojë për shpërblimin e Zotit. Allahu na ruaj për gjendjes tyre. Këto njerëz janë shumë. Shtrëngon dorën, thot Allahu i lartësuar. Njeriu që shtrëngon pasurinë, që nuk jep. Dhe e dyta, që nuk tregon nevojë për besim, për shpërblimin e Allahut dhe që mohon Allahun, mohon ditën e gjykimit, mohon fjalën la ilaha illallah, mohon vërtetën e Islamit. Ne thotë do t'ja bëjmë të mbar të keqen. Domthonë do t'ja bëjmë mbar rrugën e xhehenemit. Do t'ja bëjmë mbar atë që është e vështirë, vujtjen. Kuptohet, ky njerëz zgjedh rrugën e keqja. Zgjedh mosbesimin, kokforcin, kundërshtimin Allahut të dërguarit të tij. Dhe Allahu laqur e dënon duke ja bën mbar që të vazhdojë në rrugën e keqe. Këmbgulja e njeriu në veprimin e gjunaheve, mos kthimi i njeriu është dënim nga Allahu laqur. Po pe njeriu që këmbgul në veprimin e gjunaheve, që i tregon argumente dhe thotë un kshu rritën kohën e Enver Hoxhës thot. Ne thot e korrëm thot tani. Kshu rritëm dhe kshu do vazhdojmë ne. Nuk ndryshojmë on. Ka njerëz që thon kështu. Dije Allahu na ruaj se ky është dënim nga Allahu për këtë njerëz. Ka zgjedh rrugën e keqe dhe Allahu e dënon se vetë ka zgjedh rrugën e keqe, se Allahu s'i bën padrejti robët. Dhe kështu duhet kuptohet ky hadith i pejgamberit. Së pari siç e përmenda pak më parë, Allahu e ka ditë gjithçka. E dyta, Allahu e ka paracaktuar gjërat në përputhje me dijen e tij përfshirëse se kush do bëjnë punë banorëve të xhenetit dhe do shkojnë në xhenet. Kush do zgjodh hajrin e do shpërblehet me xhenet, edhe do caktu numri i tyre, numri banorëve të xhenetit, dhe nga ana tjetër, kush ka përzgjedh me vullnetin e tij të lirë, me dëshirën e vet, dhe kjo është e kuptueshme, do zgjedh rrugën e keqe, rrugën e xhehenemit, gjunahet, mosbesimin, e këtë njeriu Allahu e dënon. Duke e çuar në humbje, duke e mbajtur në humbje, duke e shtuar më shumë verbrin. Deri sa të përfundojnë në zjarrin e xhehenemit, dhe si qafiret përfundojnë në zjarrin e xhehenemit, Allahu na ruaj prej tij. Çu duhet kuptohet ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu na thuaj ka ditë edhe punën që do bëjnë bijtë e Ademit. Prandaj autori ka thënë وكذلک افعالهم فيما علم منهم ان يفعلوا. Allahu na thuaj ka ditë çfarë do bëjnë bijtë e Ademit. Se Allahu është gjithdijshëm. Ai që ka krijuar e di gjithçka. Dhe e ka ditë se çfarë do bëjnë bijtë e Ademit. Qofshin të mira punët e tyre apo të këqija. Wa kullu al-muyassara lima khuliqa la. Gjithë secili do t'i bëhet mbar ajo që është paracaktuar për ta. Dhe këtë gjë e përmendëm edhe në hadithin e Ali ibn Abi Talibit, në cilin pejgamberi ka thënë wa kullu al-muyassara lima khuliqa la. Gjithë secili do t'i bëhet mbar ajo që është paracaktuar për ta. Kemë edhe një hadith tjetër, hadithin që ka transmetuar Zuhejri nga Abu Zubejri dhe ky nga Jabir ibn Abdullah radhiyallahu an. Se një burë që quaj Malik ibn Gjushum, Malik ibn Suraka, au Suraka të ibn Malik ibn Gjushum, shkon të kë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe thot, ja Rasulallah, allimna dinena, bejin lena dinena, fe ka ennama khulikna ljom. Sa ojë dërguaj Zotit, na të rego qëshjit e fesë, nasjaro punë të fes, sepse jemi si kur jemi kriju sot, zdim gjo, fima l'amel, e fima gjeft bihi l'aklam, vë gjarat bihi l'makadir, e fima justakbel, ta e dërguar e Zotit, punët që ne bëjmë, janë ato cilat janë paracaktuar, janë shkruajtur, dhe është tha boja,
e penes me cilën u shkruajnë punët e njerëzve. Dhe është paracaktuar çdo gjë apo punët nuk janë paracaktuar dhe ne i nisim? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Ju punoni ato të cilat janë paracaktuar." Thot Zuhejri, nuk e di çfarë tha Ebu Zubejri, thot pa e pyta, dhe më tha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në fund tha, punoni, fe kullun mu jesë sërun li ma khulli kala, punoni, se çdo njërë do t'i bëhet mbarë ajo që është paracaktuar për ta. Dhe më thëmë, punoni punë të mira, sepse, kur njëri u punon punë të mira, kjo është një tregues që është paracaktuar për të rruga e mbarë, rruga xhenetit, dhe kështu, Allah do t'a shpërblej me ma shumë punë të mira, dhe i sa të bëhet për banorëve xhenetit. Pastaj autori thot wal a'malu bil khawatim, punët do të jenë sipas përfundimeve. Është paracaktuar çfarë përfundimi do të ketë njeriu. Dhe ditën e gjykimit njerëzit do të ndahen banorë xhenetit ose zjarrë xhenemit sipas përfundimeve tyre. Si do ringjallen njerëzit ditën e gjykimit sipas fundit? Kush ka vdekur si musliman do ngjallet musliman, do të shnohet si musliman, do të jetë për grupit banorëve xhenetit e do shkojnë xhenet. Kush ka vdesur si kafir, edhe nëse gjithë jetën ka qenë musliman. Ka besuar Zot, ka adhuruar Allah, mirë, po në fund jetës ka rrëshit. I ka bërë shok Zotit, ka mohuar ditën e gjykimit, ka vdesur si kafir. Ky ka përqen prej banorëve të zjarrit xhenemit. Allahu na ruaj prej zjarrit xhenemit. Kemi një hadith cilë ka transmituar Sahel ibn Sa'd al-Sa'idi. Ka ardhur koha e atis? E kalu. Mirë atëherë, se janë e dy hadithe që do t'i tregoj insha Allah ta'ala, po thirët e zanit i tregoj mas e zanit. E barë shumë lehet mira. Alhamdulillah, salatu wa salam, ala rasulillah, ma ba'd. E thamë, punët do të mbyllen, punët janë si pas mbylljes, si pas përfundimit të të botë. Kush përfundon si musliman me punët si musliman, quhet musliman, shkon xhenet. Kush përfundon si kafir, quhet kafir ditën e gjykimit dhe shkon zjarr në xhenemit. Sahel ibn Sa'd radhiyallahu anhu tregon. Thot, ishim në luftë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Zhvillohet lufta, pejgamberi thotë kthehet me ushtrin tek kampi vet dhe i lutarët u kthyen tek kampi i tyre. Një burr thot kishte bërë luftë të ashpër kundër kafirëve, kundër ushtrisë kundërshtare. Dhe shokët e pejgamberit than nuk ka luftuar njëri sot si filani. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha ai është për banorëve të zjarrit. Kjo fjalë shqetësoj shumë shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Si ka mundësi njëri që lufton të kaq me zell, kaq të madh në xhihad, e të bëhej banor i zjarrit të xhehenemit? Luftë. Si burr tha, ene sahibu. Tha, unë do t'i vihem pas, do t'i qepem. Shof çka do bëjnë ky njeri. Edhe ju qepa pas, thot. Ai mori një plagë të rëndë. Pasi mori plagën, e vuri dorezën e shpatës në tokë. Tehun e vuri drejt krahërorit, u hodh mbi shpatë dhe vrau veten. Thot më njëherë shkova tek Muhamedi sallallahu alajhi wasallam dhe i thash, dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër më drejt veç Allahut dhe se ti je i dërguari, ti je shahidu la ilaha illallah wa annaka rasulullah. E pash duke bërë kështu dhe ashtu. Muhamedi sallallahu alajhi wasallam tha, inna ahadakum le ja'melu amel e ahli l'gjenna fima jebdu li nas po huam in ahli l'nar. Ndo njëri për ju shtot ban pun banorve të gjennetit në atë që u duket njërzve në pamjet jashtme, por në fakta njërë banor i zjarit. Dhe nga anë tjetër, ndo njëri për ju shtë ban pun të banorve të zjarit në atë që u duket njërzve, por ajo është banor i xhenetit. Innamal a'malu bil khawatim. Hadithe shënon Buhariu dhe Muslimi. Po shtohet se innamal a'malu bil khawatim e ka sjell vetëm Buhari. Thot, vërtet punët janë sipas përfundimit.
Allahu e bëf përfundimin ton të mirë. Në atë që u duket njerëzve, në aparencë, ka njëri për shembull që ka një dëshirë në zemër. Njerëzit nuk e kuptojnë. Shikojnë, të bëj punë të mira, të bëj punë të xhenetit, bën xhihad e kështu me radhë. Por ai është për banorëve të zjarrit. Në fund mohon të shkon zjarr. Në fund mund bën shirk. Në fund të hyn dyshimet Allahun e ruajt. Dhe nga ana tjetër ka njëri që bën gjunahe, bën punë banorëve të zjarrit. Mirë po e ka frikën për Allahun në zemër. Ka dashurinë për Allahun, ka për ulje, ndoshta ka një rrezë mirësie në zemër. Dhe kjo zhvillohet. Vjen momenti kur ky njeri bën tobe, ndoshta fundin e jetës. Pranon Islamin ose heq dorë nga gjunahet nëse ka qenë musliman, edhe bëhet prej banorëve të xhenetit. Punët janë sipas përfundimit. Por vëllezër, ky duhet të jetë, domethënë, ky hadith duhet të shërbejë që ne të punojmë sa më shumë punë të mira dhe të kërkojmë llogarinë nefsit e të luftojmë ndjenjat e këqija në zemër. Dëshirën për të dukë, pasionimin pas dynjas, menjëmasin, vetë pëlqimin. Nëse një të pëlqen vetja, Allahu nuk e pëlqen këtë ibadet. Allahu ja hedhë në fëtyrë këtë ibadet. Sikur të bëjnë falë në moznatën, të agjëroj ditën, sikur njëriju të bëjnë gjihad, bëjnë luft, t'japë kontribut për fejnë e Zotit në dukje. Po i pëlqen vetja, Allahu ja hedhë në fëtyrë këtë punë. Allahu se pëlqen këtë punë. Allahu pëlqen punën që bëhet me sinqeritet për Allahun. Që njeriu nuk e bën për të dukur. Kur njeriu nuk i pëlqen vetja, nuk e bën për të dal para të tjerëve. Nuk e bën për shitmen, nuk e bën që ta lavdërojnë njerëzit. Këto ndjenja duhet që të luftohen. Se nëse njeriu ka ndjenja të tilla në zemër, këto mund zhvillohen dhe e shkatërrojnë. Dhe në fundin e jetës Allahu na ruajt, njeriu përfundon keq. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu tregon se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: ka thënë Abdullah ibn Mas'ud, akhbarani as-sadiq al-masduq. Ka lëmuar për profetin sallallahu alaihi wasallam, cili është as-sadiq, thot vërtetën, al-masduq. Dhe fjalët e cilët Allahu i lutur i ka vërtetuar me mesazhin që i ka dhënë, me argumentin që i ka dhënë, dhe që Allahu i lutur i ka besuar atë mesazhin vërtetën. As-sadiqul masduq inna khalqa ahadikum yujma'u fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, krijimi apo zhvillimi i ndonjërit për jush zgjat 40 ditë nutfë në barkun e nënës. Pastaj në një periudhë të tillë po kaq zgjat si alaka, një copë gjaku e mpiksur. Pastaj thot po një periudhë kaq dy mudgha. Mudgha është një copë mishi në formën e kafshatës. Formën e kafshatë, që është kafshuar me gojë. Në formën e një copë mishi të kafshuar me gojë, me fjalë. Dhe fakti që këto fazat të zhvillimit të embrionit shkojnë aty ke 30 ca ditë deri në 42 ditë, siç e ka sqaruar pejgamberi sallallahu alejhi vesellem në hadith, përfundojnë të trija me fjalë, siç e përmend pejgamberi sallallahu alejhi vesellem në këtë hadith. Dhe ajo ndaj folja renditse që ka përmend pejgamberi thumë apo që ka sjell transmetuesi, nuk tregon thjesht renditje, por tregon që këto domethënë etapat të zhvillimit të embrionit zhvillohen në 42 ditën e parë apo 40 ditët e para. Ky është shpjegimi që ka dhënë Ibn Rajebi, po mos zgjatemi këtu shumë se e kemi sqaruar dikur këtë hadith këtu në këtë xhami. Pastaj thot, në krye të 120 ditëve kuptohet i dërgohet me leku dhe i jep shpirtin me urdhër të Allahut subhanahu wa taala, dhe me leku urdhërohet që t'i shkruaj katër gjëra.
rizkun, mjetët e jetesës, punët që ka për të bë, e gjelin dhe faktin, nësa është fatlum apo fatzi. Shakiun e usaid. Pastaj pejgamberi në fund e hadithit thotë, walladhi nafsi biyadi, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta la yabqa baynahu wa baynaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fay'amalu bi'amali ahli an-nar wa fayadkhuluha. Ka thënë pejgamberi, pash atë që ka në dorë shpirtin tim, ndonjëri bën punë banorëve të xhennetit, derisa mos mbetet mes tij dhe mes xhennetit vetëm një kut ose një parakrah. E pastaj i paraprin e zë ajo që është paracaktuar për ta. Edhe bëhet për banorëve të zjarrit. Dhe ndonjëri bën punë banorëve të zjarrit. Derisa të mos mbetet mes tij dhe mes zjarrit të xhenemit vetëm një kut ose një parakrah. E pastaj ndryshon gjendje. E zë ajo që është paracaktuar për ta. Bën punë banorëve të xhenetit dhe shkon në xhenet. Punët janë sipas përfundimeve, por përfundimet kanë përqenë sipas asaj që është paracaktuar. Prandaj ka përmendur në Rexhep, në librin Jami'ul Ulum wal Hikam, se dikush nga të parët e këtij ummeti ka thënë: "Ma abkatil uyun ma abkaha al-kitabu as-sabiq." Nuk ka diçka që i ka bën njerëzit e mirë të qajnë apo të nxjerrin lot, sigurisht se ajo do të thon bindja që kanë pas ata mbi atë që është paracaktuar. Do të thon nuk e di robi se çfarë është paracaktuar për ta. E kjo e bën që të nështrohet më shumë Allahut, të përulet Allahut, të ketë frikë më shumë Zotin, bëj më shumë ibadet. Nëse njeriu bën ibadet, përpiqet që të luftojë ndjenjat e këqija, e i kushtohet Allahut, ka frikë Allahut subhanahu wa taala, Allahu do t'i mundsojë atij vdekjen si musliman, sepse Allahu subhanahu wa taala nuk e dënon një njerëz që është thinjur në Islam. Kështu ka thënë një hadith të saktë i dërguar Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe së fundi, në lidhje me këto hadithe, ka thënë Ibn Abdul Barr, Allahu mëshiroft, ky është një prej dietarëve të Ahlis Sunnetit, një autor i njohur librash, ka thënë: "Laqad aktharu an-nasu من التخريج في هذا الباب من تخريج احاديث هذا الباب واكثر المتكلمون من الكلام فيه واهل السنه وعلماء اهل السنه مجمعون على الايمان بهذه الاحاديث واعتقاد ما فيها وعدم الخوض فيها كثن نيرزيت i kanë sjellë të hadithe, i kanë shënuar në për libra, dhe i filozofët, njerëzit e skolastikës, kanë diskutuar shumë lidhje me të hadithe, lidhje me çështjet e kaderit, që janë paracaktuar punët, numrat aty që të shkojnë në xhenet, aty që të shkojnë zjarr në xhehenem, se gjërat janë sipas përfundimit, dhe përfundimet kanë përqenë sipas asaj që është paracaktuar, thotë kanë diskutuar shumë, por thotë, një zëri ehli sunetit, dietarët e ehli sunetit i besojnë gjitha këto hadithe. E para, i besojnë gjitha ato që përmenden në këto hadithe dhe nuk diskutojnë shumë lidhje me këtë çështje. I besojnë siç kanë ardhur, siç përmendem, edhe i përvishemi punës, siç ka thënë dërguar Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, punoni se gjithë secilit do t'i bëhet mbar ajo që është paracaktuar për ta. Do falim Yacin inshallah taala. E pastaj këto pyetje do t'i lexojmë, do t'u japim përgjigje pas jacie. Elhamdulillah rabbil alamin, thirrej kamet.